Horoskopi ditor, 19 mars. Sinjalet e universit që mund të ndikojnë vendimet e ditës. Ka momente kur një ditë e zakonshme fillon me qetësi, por brenda saj fshihet një mesazh që mund të ndryshojë mënyrën si e shohim një situatë. 19 marsi sjell një energji interesante për shumë shenja të zodiakut. Për disa mund të jetë një moment reflektimi, për disa një mundësi e re, ndërsa për të tjerë një paralajmërim i qetë që duhet dëgjuar me kujdes. Universi shpesh flet në mënyrë të heshtur. Përmes një bisede, një ideje që lind papritur, ose një situate që kërkon vendim. Sot është një nga ato ditë ku intuita dhe vëmendja ndaj detajeve mund të bëjnë diferencën. Le të shohim mesazhin për çdo shenjë. Dashi. Energjia e 19 marsit mund të shtyjë të marrësh një vendim që e ke shtyrë prej kohësh. Në punë mund të shfaqet një mundësi për të treguar iniciativë dhe për të marrë më shumë përgjegjësi. Mos e nënvlerëso një ide që të vjen sot, sepse mund të ketë potencial për të ardhmen. Financat kërkojnë pak kujdes, sidomos në vendime impulsive. Në jetën personale, një bisedë e sinqertë mund të sjellë qartësi në një marrëdhënie. Sot është një ditë ku intuita dhe guximi mund të çojnë drejt një drejtimi më të mirë. Dëgjoj instinktin dhe mos hezito të bësh hapin që ndjen të duhur. Demi. Sot energjia është më e qetë, por shumë reflektuese. Mund të kuptosh diçka që më parë nuk e kishe parë qartë. Në punë, një bisedë ose një informacion i ri mund të të japë një perspektivë interesante për të ardhmen. Financat janë relativisht të qëndrueshme, por është mirë të shmangësh shpenzimet e panevojshme. Në jetën personale, mund të ndjesh nevojën të jesh më i sinqert me veten për disa ndjenja që i ke lënë pas dore. Mos nxito në vendime sot. Ndonjëherë qartësia vjen kur i jep vetes pak kohë për të reflektuar mbi situatat që të rrethojnë. Binjakët. Komunikimi është çelësi i kësaj dite. Për ty një mesazh, një telefonat ose një bisedë e papritur mund të bëjë të mendosh ndryshe për një situatë aktuale. Në punë, fleksibiliteti dhe aftësia për të përshtatur do të jenë shumë të rëndësishme. Një ndryshim i vogël në plan mund të sjellë një mundësi të re. Financat kërkojnë pak organizim më të mirë. Në jetën personale, një bisedë e sinqertë mund të përmirësojë atmosferën në një marrëdhënie. Sot është një ditë ku fjalët dhe idetë mund të hapin dyert të reja në mënyra që nuk i ke pritur. Gaforia. Sot intuita jote mund të jetë shumë e fortë dhe mund të ndihmojë të kuptosh më mirë një situatë që të ka shqetësuar. Në punë mund të vërejnë përpjekjet e tua dhe dikush mund të vlerësojë seriozitetin që tregon. Financat kërkojnë pak më shumë disiplinë, sidomos në shpenzime spontane. Në jetën personale, kjo është një ditë e mirë për reflektim dhe për të kuptuar se cilat gjëra janë vërtet të rëndësishme për ty. Mos e injoro ndjenjen e brendshme që të udhëzon sot. Ajo mund të tregojë drejtimin që duhet të ndjekësh në një vendim. Luani. Energjia e sotme mund të vendosë në qendër të vëmendjes në një situatë profesionale ose personale. Në punë mund të shfaqet një mundësi për të treguar aftësitë tua dhe për të marrë një rol më aktiv. Mos hezito të ndash idetë që ke. Financat kërkojnë pak maturi, sidomos në vendime të nxituara. Në jetën personale, një bisedë e hapur mund të ndryshojë mënyrën si e shikon një marrëdhënie. Besimi në vetvete është shumë i rëndësishëm sot. Nëse e përdor energjinë e ditës me zgjuarsi, mund të bësh hapa të rëndësishëm drejt qëllimeve të tua. Virgjëresha. Organizimi dhe qartësia janë tema kryesore të ditës. Për ty disa detaje që të tjerët mund t'i kenë anashkaluar mund të dalin në pa dhe të tregojnë vlerën e përqendrimit tënd. Në punë, përpjekjet e tua mund të japin rezultate të mira nëse vazhdon me të njëjtin ritëm. Financat kërkojnë planifikim dhe kujdes në shpenzime. Në jetën personale, mund të ndjesh nevojën të vendosësh disa kufi të qartë për të ruajtur ekuilibrin emocional. Mos haro se ndonjëherë edhe pushimi është pjesë e suksesit. Merr pak kohë për veten dhe për reflektim. Peshorja. Balanca është fjala kyçe për ty sot. Mund të gjendesh në një situatë ku dikush kërkon mendimin ose ndërmjetësimin tënd. Në punë, bashkëpunimi me të tjerët mund të sjellë rezultate shumë të mira.
Një ide që lind nga një diskutim mund të ketë potencial për të ardhmen. Financat janë të qëndrueshme, por është mirë të mendosh mirë para çdo vendimi të madh. Në jetën personale, një gest i vogël ose një fjalë e sinqert mund të përmirësojë një marrëdhënie. Sot është një ditë ku harmonia dhe diplomacia mund të bëjnë diferencën. Akrepi. Sot mund të ndjesh një intensitet emocional më të madh se zakonisht. Kjo mund të të ndihmojë të kuptosh më thellë disa situata që kanë mbetur të paqarta. Në punë, një ide ose mundësi e re mund të shfaqet papritur dhe të kërkojë një vendim të shpejtë. Financat kërkojnë pak më shumë kontroll dhe kujdes në shpenzime. Në jetën personale, një bisedë e sinqertë me ditë të afërt mund të sjellë qartësi dhe afrimi. Mos ki frikë të shprehësh mendimet e tua. Sot është një ditë ku intuita dhe vendosmëria mund të të ndihmojnë shumë. Shigjetari. Energjia e kësaj dite lidhet me perspektivën dhe planet për të ardhmen. Mund të fillosh të mendosh për një hap të ri në një projekt ose në jetën personale. Në punë, iniciativa mund të sjellë mundësi interesante për progres. Financat kërkojnë pak më shumë disiplinë dhe organizim. Në jetën personale, një takim i papritur ose një aktivitet i ri mund të të japë energji pozitive. Mos e nënvlerëso një ide që të duket e vogël sot. Ndonjëherë pikërisht ato ide janë fillimi i një rruge të re dhe shumë interesante. Britsjapi. Sot mund të ndjesh nevojën të përqendrohesh më shumë në përgjegjësitë dhe planet afatgjata. Në punë, serioziteti dhe përkushtimi yt mund të vërejnë nga dikush që ka ndikim në vendime. Financat kërkojnë planifikim të kujdesshëm, sidomos nëse po mendon për investime ose shpenzime të mëdha. Në jetën personale, kjo është një ditë e mirë për reflektim dhe për të kuptuar nëse rruga që po ndjek është ajo që dëshiron vërtet. Mos harro të marrësh pak kohë për veten. Qetësia mendore mund të të ndihmojë të marrësh vendime më të mira. Ujori. Energjia e sotme të shtyn të mendosh ndryshe dhe të shohësh mundësi atje ku të tjerët shohin pengesa. Në punë, një ide kreative mund të të vendosë në një pozicion interesant dhe të japë mundësinë të tregosh aftësitë e tua. Financat janë relativisht të qëndrueshme, por duhet të shmangësh vendimet impulsive. Në jetën personale, mund të ndjesh nevojën të ndryshosh rutinën dhe të provosh diçka të re. Ndonjëherë një ndryshim i vogël në përditshmëri mund të sjellë energji dhe motivim të ri për të vazhduar përpara. Peshqit. Kjo mund të jetë një ditë reflektimi për ty, mund të ndjesh nevojën të kuptosh më mirë disa situata që kanë mbetur pezull. Në punë, një situatë që dukej e paqartë mund të fillojë të marrë drejtim më të qartë. Financat kërkojnë kujdes dhe planifikim më të mirë. Në jetën personale, është momenti mirë për të dëgjuar ndjenjat e tua dhe për të kuptuar se cilat marrëdhënie të japin energji pozitive. Mos harro se intuita jote është një nga forcat më të mëdha që ke. Dëgjo atë dhe do të gjesh përgjigjet që kërkon. Nëse kjo video të ndihmoi ose mendon se mesazhi lidhet me ty, mos harro ta mbështesësh videon duke vendosur një like. Shkruaj në koment fjalën 19 mars nëse mendon se ky mesazh lidhet me energjinë tënde sot. Nëse dëshiron të marrësh çdo ditë parashikime dhe mesazhe astrologjike, bëj edhe subscribe në kanalin Zëri i Universit dhe aktivizo njoftimet. Gjithashtu, mund ta shpërndash këtë video me dikë që mund të ketë nevojë ta dëgjojë këtë mesazh.